Përshëndetje, Meç. Mirëserdhët ku të ne, ku të mësoj matematikën së bashku. Sot do të zhvillojmë një mësim të ri në lëndën e matematikës. Për çfarë më saktësisht do të flasim sot? Për mbledhjen, për zbritjen, për shumëzimin, apo për pjesëtimin e numrave? Sot kemi sot të zhvillojmë disa ushtrime lidhur me mbledhjen e numrave, deri në 10. Fillojmë me zgjidhjen e detyrave. Detyra e parë. Ne plus 2 barabart me 3. Vazhdojmë me detyrën e dytë. Dy plus 3 barabart me 5. Tre plus 4 barabart me 7. Katër plus 3 barabart me 5. 6 plus 2 barabart me 8. 5 plus 4 barabart me 9. 7 plus 3 barabart me 10. 8 plus 0 barabart me 8. Pra kjo ishte detyra fundit. Dhe kaq kishim për sot. Shpresoj që ju e ka pëlqyer dhe faleminderit që na ndoqët.